Intervista më e shkurtër e Prives, ajo e cila juve më së shumti ju pëlqen, sonte ka rezervuar vend për këngëtaren nga Shqipëria Rozana Radi. Se si u përgjigj ajo në pyetjet tona provokative, e ndjekim bashkë tani. Ndërkaq nëse ju intereson pyetja e fundit, e gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube me emrin Prive Klan Kosova. Përshëndetje, un jam Rozana Radi. Kjo është intervista ime 60 sekonda, e dyta për Prive. Këngëtare fituese për ty në botërorin 2014. Italia që humbi. Trisana që urrejnë veta. Këmbën e kam 35, 34 e gjysë për 35. Krahët i kam pak të shëndosha edhe nuk jam bjonde. Vetura ëndrave. Lamborghini. Për hir të dashurisa, do të pranoje nu do të dili në billboarda. E... Me këbër e dashuri më pas pendove. Sjep me të ndu në jërë. Cili artist shqiptar të rriton? Kur di, unë janë disa që më rritojnë. Kur menon me lonë duhanin? Asnjëherë. Qka këndon dush? Bla, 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 qa, qa, qa. Sa para i kin kënda? Mjaftushëm për tjetuar mirë. Dy fjalë për Rita Orën. Bjondja më e lezeqme që kam parë nga shqiptarët. Për herën e parë, kur e provove kokainën? Ose kam provu kur se desën vend. A gënjen intervista? Shumë. Cilin yll pornografik e dashuron? Nuk shoh fare se më rritojnë. Sa bojnë tri vene ka 56? Kur ma bëjnë të pyte, duhet jeme derur që kështu nuk përgjigjen. A ofendohesh let? Po, dhe irritohem let. A të ka thonë dikush që në gjanë në majmun? Aj sa në gjanë dhe ti. Rozana, pra nërë më martu me mu?